O, Merita Jot i gjithë të fjale. Se ti më kërë rritë. Merita i. Ti më rritë. E më kërë në rëshu. Më shpirë të dhe ti. Gabriela. Hame me shoqen e ngusht, ha? E ditë kjo, ka rritë. Në freko jo. E hëngë, e hëngë, e da. Rri që më shpirë. Po, lo punën për ty, ha? Ta lo punën për ty. Merita i me ty. Faleminderit që erdhe. Me mua e nisën, me mua të fundove këtë. Po, është vërtet që me redën e nisën dhe fundove. Po, të fundim bashkë, po prandaj. Ka qenë prezent kë njoftimi unë i parë. O dëshmitarja jo. Që prej fillimi deri në fund. Shikë të Gerti. Shumë fillu, që da marë, se shumë bëhatë rrugë. Dali fejuar me të një. Shumë shifë e. Ore, da si duke në... Ta një t'i kompet si duke ndërkoj që unë e dija se si ishte. A ke gishti shumë e përgjur. A ke gishti shoqes. Sa shkone. Esh fine, esh fix. Fine sofejes. Për martes nuk do t'a tregoj ma kombo. Ne di. Se kena bo planet. Kena bo planet, da ma. Ne jemi pa e pa. Se me kena bo planet, da ma. Falemnderit tyra që kjo tim kam arru në mënyrë më të bukur që mund të ndodhte. Tani do filloj jeta jashtë. A mund të na mungojë? Ti shoh një gjithë këto çena, ti shoh në televizor. E do komentoj se ato. Ne komentoj. A shikoj, se sa e bukur është dashuria. Fraj. A ti përqyftë? Më falë ma, më falë ma. Prandaj duhet të dashuron. S'kemi fare të turkën. Më shpita ime. Që bjarë që ndërimo shumë në mundë? Së të ty. Të. Shka gjë, unë ka mamë të. Dëndrë mamën e, ja. Aha. Da bëjmë në i gëzuar bashkë, si thë. Da bëjmë. Da dali gotësën e këtu e fejuar. Okay.